Një pak kujdesi e vogël mund të përfundoj në një tragedi. Në jo pak raste ka ndodhur që neglijenca është bërë shkak për zjarre, ndërsa kjo neglijenca është edhe më e madhe në verë. Një gjë të tillë e konfirmon për televizionin Skampa, shefi i shërbimit zjarfikës në Elbasan, Tayar Alla, i cili tregon edhe zonat më problematike. Vatrat e zjarret kryesisht më tepër në ullishat e qytetit, të Elbasanit, që i përket pjesës veriore të qytetit, në zonën e Labinot Mal, të Shushicës, Gjinarit, këtu këtë qenë vatrat më kryesore dhe vitet e tjera që kemë pas punë. Për këtë sezon ne kemi bërë takime me gjithë vullnetarët e fshatrave, të cilët janë rreth 600 ca vullnetar, ku çdo fshat ka të tij, sipas komunave, dhe kemi bërë shërbime me vullnetarët dhe jemi të përgatitur për sezonin veror. Alla pohon se shqetësim mbetet zjarrvënia e qëllimshme. Nga ana tjetër problem mbetet edhe bllokimi i rrugëve nga parkimet apo trafiku, duke i vonuar mbërritjen në destinacion. Ne gjem rastin të them qytetarëve me parkimet, ndoshta ato para oborrit vet, para shtëpisë vet e parkojnë makinën, po t'jen shumë kujdesen për këto parkime dhe ne jemi detyruar që edhe kanë dalë natën, kanë hap rrugët me mjetet. Por do i thoja që t'jen të kujdesshëm në parkimet, pra si nata është mund ndodhi gjithçka komshiu ti me zjarr ose edhe familjen e tij, po nëse nuk hym dot, ne na vëshërson punën për ta shuar këtë zjarr. Një tjetër shqetësim për drejtuesit e shërbimit zjarfikës është edhe rreziku që vjen nga bomblat e gazit. Shpërthimi i tyre ka shkaktuar zjarre në apartamente, të cilat kanë sjellë edhe pasoja në shëndetin e qytetarëve.